Të nderuar shikues, jemi kthyer në pjesën e dytë të debatit edhe për sonte dhe siç paralajmëruam që në fillim me mua në studio tashmë është bashkuar zonja Mimi Kodheli, kryetare e Komisionit të Jashtëm të Kuvendit, ish-ministre e Mbrojtjes, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Zonja Kodheli, çfarë besoni se prodhoi samiti i procesit Berlinit sot në Tiranë? Liderët e BE-s dhe ata të Ballkanit, çfarë besoni se fituam si Shqipëri, por edhe si rajon në bilancin tuaj? Po e nis me atë që ka Ursula von der Leyen ka thënë sot para dite. Ky është një moment kyç që nuk duhet lënë të ikë. Pra ky është momenti ynë kyç i Shqipërisë, i shqiptarëve dhe i rajonit. Dhe ne duhet të jemi jo vetëm shumë të fokusuar në këtë proces i cili mbase është më i rëndësishmi i historisë tonë moderne, por ndërkohë duhet jemi edhe të vetëdijshëm për detyrat e shtëpisë që kemi përpara dhe për rolin që kemi si Shqipëri dhe si shqiptar në rajon dhe jo vetëm kaq. Zoja Kodheli, von der Leyen ndoshta kishte të drejtë parimisht që duhet të ngërthyer edhe mbajtur pas këtij momentumi. A besoni se ja dolëm dot në fakt për herë të parë në këto 9 vite, ky është samiti i 10 në kuadër procesit të Berlinit, po mbahet jashtë vendeve të Bashkimit Evropian. Organizim në Tiranë, çdo më thënë ka fillimisht për Shqipërinë. Në fakt ka përkuar për ne edhe me një datë veçantë, është 115 vjetori i lindjes së diktatorit Enver Hoxha dhe në ish muzeun e tij që sot u shndrua në qendrën më të madhe të teknologjisë dhe informacionit në Ballkan e që i mirëpriti gjithë liderët. Cila është signifikanca e cila ndoshta përkon edhe me këtë momentum për të shfrytzuar për të cilën flet von der Leyen, por ndoshta na takon neve që ta mbërthejmë në duar. Metafora që ju përdorni në fakt edhe që u përdor edhe sot është shumë domethënse. Unë i takoj atij brezi që e kam jetuar pothuajse të plotë atë regjim, edhe mund jam një dëshmitar akoma vivent i gjallë i ndryshimit të jashtëzakonshëm që ka ndodhur sot. Edhe të ardhmes perspektivës europiane që Shqipëria dhe fëmijët tan kanë. Dikur as nuk është menduar që një ditë vjen, që vjen kjo ditë. Ndaj edhe për ne një brez që i takojmë të dy këtyre epokave, le të themi, është me të vërtet më shumë mbase domethënse se edhe për vetë brezin e ri i cili nuk e ka jetuar vështirësinë, dhimbjen që la pas ai sistem. Simbolika është aty, piramida sot është kthyer në një në zërin e Europës dhe në shpresën e Ballkanit Perëndimor dhe të Shqipërisë për një qasje dhe të ardhme europiane. Ndaj edhe besoj fort që jo vetëm që ky është momenti ynë, por besoj që sot më shumë se kur Shqipëria është afër vlerave të perëndimore, afër vlerave europiane, afër tregjeve europiane, afër shkollimit evropian, më afër sigurisë që Europa tejçon përcjell, edhe sigurisht më afër një të ardhme më të mirë për brezat që vijnë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne duhet ta shënojmë këtë si një moment në histori i cili vjen një herë, por i cili nuk duhet humbur, sepse treni për të gjithë kalon vetëm një herë dhe ky është shansi ynë. Ndaj dhe duhet jemi të gjithë vetëdijshëm që roli që ne kemi, qeveri, parlament, shoqëri civile, media po të doni, institucione ligjzbatuese, janë të gjithë në të njëjtën varg, për të njëjtin qëllim dhe në të njëjtin drejtim lundrimi. Moment i rëndësishëm historik, po është lehtësisht i shfrytzueshëm. Kur jemi tek pesha dhe rëndësia dhe figurat që ishin kontributor sot, ishin pa diskutim ndër emrat më të rëndësishëm të kasës politike europiane, duke nisur me Scholz, përvazhduar me von der Leyen dhe Varhelin, por ajo që u komentua dhe ra në sy ishte edhe mungesa e Melonit, e cila sot zgjodhi të përfaqësohej me Antonio Tajanin, dhe Macron, i cili sot pasdite mbërri në Tiranë për një vizitë 24 orëshe, ndërkohë që paraditën e kishte të pamundur për shkak të agjendës së ngarkuar. Kur jemi tek shansi, a besoni se i ka plotësuar pritshmërit ky samit, po them duke nisur nga përfaqësimi i cilin e përmenda për vazhduar deri tek synimet dhe objektivat, fillimisht për mbetur të izoluar tek synimet dhe objektivat e Shqipërisë. Unë besoj që samiti i ka të kaluar synimet dhe objektivat. Mesazhet që von der Leyen dhe Michel kanë dhënë sot kanë qenë të një rëndësie të veçantë, madje do thosha të një vendimarrje politiko-strategjike, të cilën shpesh herë Europa jo domosdoshmërisht e demonstron. Europa demonstrohet më shumë burokratike nga ç'është, edhe me të drejtë thot detyrat e shtëpisë, po ndërkohë ne kuptuam sot edhe kemi disa kohë besoj që e kemi kuptuar këtë gjë. Vendimarrja politike në Europë, e cila në disa raste ka munguar dhe Europa në vend, ashtu si edhe Micheli e tha sot,
në vend që të udhëheq procese, ka menaxhuar kriza dhe kjo nuk duhet të jetë Europa e së ardhmes. Në fakt, ajo çka Europa ka bërë sot nëpërmjet samitit të procesit të Berlinit është pikërisht ajo. Udhëheqësi i një procesi sa të rëndësishëm, aq edhe politik siç është transformimi i Ballkanit Perëndimor në një cop Europë, pra kur Europa është këtu dhe jo lëvizja drejt Europës, ishte metafora e djeshme. Ndaj unë mendoj që menaxhimi i krizave nga ana politikisht nga ana e Bashkimit Evropian është një gjë prej të cilës Bashkimi Evropian kërkon të largohet për çdo herë më tepër. Dhe një gjë që e ka demonstruar sot më shumë se kurdoherë në mënyrë eksplicite dhe të veçantë është pikërisht fakti që duke bërë liderin, duke bërë mësuesin, ka ditur jo vetëm të japë mesazhe për Shqipërinë edhe për Ballkanin Perëndimor, por ka ditur të japë një mesazh edhe vetes mase. Në fakt e mesazhet do ndalojmë për pak sekonda, ju thatë se ndoshta dhe i ka te kaluar për çmërit tona. Fokusi mbetej tek bashkëpunimi rajonal, çka është edhe misioni i procesit Berlinit dhe ekonomik e integrimi. Premtime se ardhmja e rajonit u ripërsërit edhe një herë është në Bashkimin Evropian, por jemi ende në stad retorike dhe kjo na mbetet për analizë. Në fakt më optimisti vjen të jetë presidenti i Shtetit Evropian, ai që e situat edhe juaj që ndoshta po them bëri lajmet dhe bëri ditën e sot me samitit. Ripërsëriti deklaratat e disa muajve më parë, kur në fakt Michel edhe u kritikua. Të dyja palët, si Bashkimi Evropian dhe Ballkani, duhet të jenë gati për zgjerim dhe përmendi deadline-in e 2030-s. A është kaq reale dhe e prekshme 2030-a, zonja Kodheli? Është real dhe i prekshëm për disa arsye. Atëherë ju vet e përmendët, un po e ritheksoj edhe një herë. Procesi i Berlinit ka disa shtylla. Shtylla e parë dhe shtylla kryesore në fakt është shenjësia e mirë në rajon. Edhe ky në këtë kontekst situata, ajo që ka ndodhi në veri të Kosovës, ishte me të vërtet një situatë e cila do të vazhdonte të mbetet, do të mbesë dhe për një kohë gjatë besoj njëra prej temave që u diskutua dhe do të vazhdoj të diskutohet. Për te shenjësisë mirë, unë mendoj që ishte më shumë se sa eksplicite, paketa me cilën von der Leyen vjen në Shqipëri me 28 miliard eurot fond IPA dhe plan i rritjes apo the new growth plan, dhe kjo e te kalon le të themi samitin si një ditë të vetme dhe të parë në Shqipëri. Pse e them këtë? E them këtë sepse më e rëndësishme është që ky plan të shoqërohet me reforma. Nuk është vetëm çështje parash. A erdhi me këtë basketin, me këtë koshin me para. Kjo do të jetë baras në këto 5 vite angazhimi serioz të Shqipërisë që duhet të ketë më shumë reforma, duhet të ketë më shumë rezultate, duhet të ketë më shumë thellim të reformave dhe duhet të ketë më shumë profesionalizëm për t'i përthithur parat. Pse sot flasim për një gjë shumë të rëndësishme siç është kolegji i cili do të përgatis administratorët e parave europiane dhe publike të ardhmes edhe në Shqipëri. Sepse duhet të dim të shkruajmë projekte, duhet të dim ti thithim parat dhe duhet ti të zbatojmë ato. Dhe kjo nuk është një gjë që duhet të ndalojmë në fakt për pak sekonda, se kjo ishte për një ditë. Edhe një nga pyetjet e mia. Duke u referuar dhe qëndrimit të kryeministrit Rama, që ishte sa kritik, aq edhe i pakënaqur me atë që pritej dhe parashikoi, kur flasim gjithmonë për premtimet ose zotimet në planin financiar të procesit të Berlinit në këto 10 samite. Pakënaqësia e tij në fakt duket se për çështje orësh u shpërblye me fondin me cilën po themi erdhi paket edhe vendet përfaqësuese të Bashkimit Evropian. Por në të vërtetë ka qenë dështimi jon, paaftësia jon, pamundësia jon për të përthithur këto fonde apo ka qenë vullneti i tyre i munguar nga ana tjetër? Po unë besoj që edhe në Europë dhe tek anëtarët e Bashkimit Evropian dhe tek vendet themeluese të Bashkimit Evropian ka probleme që kanë të bëjnë me përthithjen e fondeve. Ka probleme me mos angazhim serioz të administratave respektive apo dhe të vetë politikës atyre vendeve dhe përpasoj ka probleme edhe mund të jenë të fondet e përthithura, por jo të zbatuara 100%. Pra kjo është një dialektik, kjo është një proces. Dhe Shqipëria nuk mund të pretendojë që është në nivelin e përthithjes të shkruajtjes dhe përthithjes së fondeve kur është një vend që sapo i ka hapur negociatat, por ndërkohë duhet të jetë e gatshme nesër që këtë gjë ta bëj siç duhet, sepse fondet janë, sepse bujaria e taksa paguesve të Bashkimit Evropian është aty dhe nevoja e Europës nga ana tjetër për të pasur
tregjet e të nesërmes dhe për të pasur jo vetëm tregje, por dhe aleatët të nesërmes është aty. Dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse ky është momenti ynë. Koha të mbajmë premtimet, tha presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel. Sa besoni se është në dorën tonë dhe sa mbetet në vullnetin e Bashkimit Evropian që ka qenë një diskutim i përhershëm dhe i kahmotshëm që kur neve kemi referencë të fundit Kroacinë që ja doli në këtë betejë po themi të zgjerimit dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Sa besoni se janë detyrat tona për të bërë? Në fakt pavarësisht se ne e etiketuam si optimist Charles Michel, po ta dëgjonit me vëmendje ndërreshta i thoshte që kemi ende detyra për të bërë dhe thoshte koha për të nisur reformat. Ne shpesh jemi krenuar dhe jemi zotuar se ato fjalësh që ju përmendët detyrat e shtëpis, ne kemi qenë nxënës excelent. Detyrat janë të përmbushura, tani mbetet në dorën e zgjerimit dhe vullneteve të shteteve të Bashkimit Evropian. Por si është ky raport? Si qëndrojnë sot këto proporcione sipas jush? Tere, unë besoj që ka dy momente. Diskutimi jon duhet të jetë paralelisht i spostuar në dy shtylla ose në dy drejtime. E para ka një vendimarrje politike strategjike të Bashkimit Evropian dhe e dyta ka dhe detyra shtëpie. Pra një vendimarrje burokratike, që duhet në fakt të shkojnë paralelisht me njëra tjetrën. Shpesh herë prelevon detyrimi burokratik i administratës shqiptare, i parlamentit shqiptar, kur flasim për acquis komuniter, për parafrimin, për legjislacionit, por shpesh herë prelevon edhe zbatimi politikës së zgjerimit në kuptimin strategjik politik të vendimarrjes. Pra këto të dyja shkojnë paralelisht. Shqipëria ka detyrim të bëj detyrat e shtëpisë pa nga pikpamja burokratike të jetë ai nxënësi i mirë që merr notat mira nga mësuesi i duhur që është Bashkimi Evropian. Por nga anë tjetër, Shqipëria ka dhe angazhime politike të një rëndësie të veçantë. Shqipëria është një faktor stabiliteti në një rajon jo të lehtë siç është Ballkani në përgjithësi dhe Ballkani Perëndimor dhe njëkohësisht është një le të themi një vëzhguese e mirë dhe shumë e kujdesshme për gjitha që ka ndodhur rreth rrotullës Shqipërisë. Politika botërore sot njeh situata të vështira, madje në limitet e luftra ose në limitet e saj, dhe kjo e bën Shqipërinë më prudente, më të kujdesshme, por as pak më pak të vendosur për të vazhduar në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian, pavarësisht situatave ambigue në cilat mund të ndodhet geopolitika sot ose nesër. E gjithmonë vim tek pyetja me rrethanorin kohor. Kur? A jemi gati në zonja Kodheli për një tjetër kapitull me Bashkimin Evropian dhe kur besoni se mund të ndodhë? 2030 ishte një deadline që përkon me një kohë relativisht të gjatë për nesër e takon pritjes asaj fabulës menusen që erdhe Charles Michel e përmendi sot. A është 2030 apo një kapitull tjetër dhe një sinjalistik pozitive për Shqipërinë mund të vijë edhe në këtë fund vit? Jo, është çdo gjë relative dhe koha është relative. 5 vjet mund të jenë shumë në jetën e një njeriu, por në jetën e një brezi nuk është se janë shumë. Edhe në jetën e një vendi janë akoma më pak. E rëndësishme është që ne të jemi të bindur vetë që këto 5 vjet ne do të na vlejnë që të jemi të hymë në Europë si të barabartë midis të barabartëve. Unë kam qenë gjithmonë personalisht i opinionit që vendimarrja e Bashkimit Evropian duhet ishte gjithmonë një vendimarrje politike, strategjike. Më së pari për nevojat e saj, për nevojat e të pasuri një aleat besnik, si që Shqipëria është, por nga ana tjetër edhe një treg, si që tregu balkanik është. Por, nga ana tjetër, ne duhet jemi pragmatist mjaftushëm për të kuptuar që vëndet e Bashkimit Evropian janë vënde me backgroundet të ndryshme politike, zgjedhje mbas zgjedhjesh, figura personalitete cilat vinë në arenën ndërkombëtare dhe mund të kenë opinionet të tyre, të ndryshojnë rregullat e lojës. Kështu që Shqipëria ka qenë detyruar që ti mirëpres të gjitha këto ndryshime me shpresën që vjen një ditë që nuk do të kemi më ndryshime në rregullat e lojës dhe përpasoj do të vi dita që do të hymë në Bashkimin Evropian absolutisht si të barabartë. Kjo ditë vjen shpejt, e thënë nga Michel është akoma më e besueshme. Ne thjesht dhe vetëm duhet të jemi të fokusuar, unë gjykoj, në dy gjëra themelore. Në vazhdimin e reformave, thellimin e tyre dhe zgjerimin e tyre, dhe në përafrimin e legjislacionit dhe mësimin e detyrave se si duhet të shkruhet një projekt, të përthithen fonde, kështu që Shqipëria të bëhet një ekonomi e cila nuk do të vuaj nga bashkimi me ekonomin e lirë europiane, por për kurën e do tjetë një vlerë e shtuar nga cila do të përfitojë çdo shqiptar jashtë dhe brënda kufive
tan. E kur jemi tek dy dimensionet e vendimarrjeve, ajo politike e burokratike e Bashkimit Evropian dhe ajo meritokratike nga ne. Bashkimi Evropian edhe mund të hap kapitujt apo grup kapitujt e para të bisedimeve me Shqipërinë brenda fundit të këtij viti, çka përkon mediatorin, kështu ka deklaruar vet presidentja e Komisionit Evropian von der Leyen sot. Ju besoni se është merit e jona sepse prap dalim tek analiza e dimensioneve apo ndoshta është edhe Brukseli që po kërkon të kthehet një katalizator, na e përshpejtoj rrugën pas atyre që po shohim të ndodhin në Ukrainë. Izrael, e natyrisht edhe shembulli që kemi më afër, që është konflikti mes Kosovës dhe Serbisë. Unë besoj që asgjë nuk vjen for granted, thon anglezët. Pra asgjë nuk vjen e dhuruar. Madje gjërat që janë të fituara me djersë dhe me gjak janë akoma më të ndjera dhe më të bukura se sa gjërat që dhurohen. Edhe kjo është në filozofinë e ekzistencës së njeriu, qysh se njeriu ka lindur. Thën kjo, mendoj që ne do t'jemi të fokusuar tek gjërat tona. Pastaj, gjithçka që vjen për shkak të arsyeve të tjera gjeopolitike është më shumë se sa e mirëpritur. Sepse, shikoni, ka pasur dhe raste që ngjarje gjeopolitike të ndryshme na kanë penguar në këtë rrugëtim. Pra, nuk është se i kemi qenë gjithmonë të favorizuar, siç mund të më ju mendoni që mund të jetë sot një vend si Ukraina apo një vend si Moldavia apo kushdo tjetër vend që ka një rrezik në kufit e saj. Kështu që në kufit e tij. Kështu që mendoj që është merite jona, pas më të voglin dyshim, por mendoj që është edhe një dashamirësi e njerëzve mendje hapur që drejtojnë sot Europën, sepse jo domosdoshmërisht ka qenë kështu gjithmonë. Zhvillimi i Evropës është një dialektik më vete, ashtu si zhvillimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor ka pasur një dialektik të tij, me pro dhe kons, me pengesa dhe me shtytje. Kështu që unë besoj që ky është momenti i dur dhe unë besoj që kryefjala do të ishte në gjykimin tim kjo. Momenti kyç që nuk duhet lënë të ikë. Dhe sot ka qenë dita e duhur dhe besoj që ky do të jetë një shekull i shqiptarëve dhe për shqiptarët, të cilët shqiptarët duhet ta shfrytëzojnë në maksimum sepse kanë miq dhe mbështetës dhe dashamirës, të cilët nuk duhet as të rrethojnë dhe as të zhvinjejnë. Nga analiza në makro, po ndaloj edhe disa prej momenteve më të rëndësishme që ndoshta do të doja gjykimin dhe analizën tuaj. Për shembull, samiti sot solli edhe takimin e munguar Rama Mitsotakis, pas përplasjeve disa mujore që në fakt gjenes kishin çështjen Beleri kësaj radhe. A mund themi se u shkrin akujt e ngritur që nga maji mes Tiranës dhe Athinës, edhe pse deklarata e kryeministit grek sot në Shqipëri u duk si një kërcënim kur tha se duhet ta zgjidhim miqësisht çështjen Beleri dhe ishte ndër të vetmit që ndaloi dhe dha edhe një qëndrim publik dhe një mesazh nga Tirana për Athinën zyrtare dhe mediat greke. Unë nuk dua të hy në meritën e politikanëve që për konsum të brendshëm konsumojnë situata në gjykimin e tyre të një rëndësie të veçantë. Ajo që ka unë dua të them është që Shqipëria duhet të funksionojë siç dhe funksionon si një shtet i pavarur, por nga ana tjetër ku funksionojnë në mënyrë të pavarur institucionet e saj. Kështu që dua të jem e qartë në respektim të ligjit dhe të ligjeve shqiptare, duhet që i gjithë procesi të jetë transparent, të jetë i paanshëm dhe të jetë i detyrueshëm dhe i zbatueshëm për të gjithë. Thënë kjo, sigurisht që ka momente midis vendeve që mund të jenë më të ashpra, më të acaruara për ngjarje të caktuara, ka momente që marrëdhëniet mund të jenë më të zbutura, i rëndësishëm është qëllimi final. Ne dim të jemi dhe të mbajmë një politikë të fqinjësisë mirë, të respektimit të vendeve që kemi pranë, të respektimit gjithashtu dhe të ligjeve të shtetit shqiptar brenda vendit. Dhe besoni se ja dalim, sepse njësoj kam për t'ju pyetur edhe për fqinjë tjetër, po që në fakt është më i afër dhe duhet jetë më i dashur, e kam fjalën për Kosovën. Në samit sot ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i ftohtë u duk dhe shumë formal takimi me Ramën, besoj se ky ishte edhe konstatimi juaj por edhe gjithë publikut, por ishte edhe një takim i munguar që vjen pas shumë zhvillimeve edhe tensioneve mes Kosovës dhe Shqipërisë, e sidomos pas asaj që ishte momenti kulmor tensioni që Kosova pati me Serbinë. A e shihni të tejkaluar tashmë edhe përplasjen Rama Kurti? Besoni se edhe këtu Rama ose më saktë Shqipëria ja doli? E rëndësishme është që ka samite dhe ka mbledhje ku liderat takohen. Dhe jo vetëm liderat takohen, po dhe përfaqësuesit e tjerë të vendit, të shtetit, drejtues të titullar të Ministrive të Punëve të Jashtme, titullar të Parlamentit Shqiptar, të gjitha ndikojnë
në sqarimin e situatave apo zbutjen e marrëdhënieve. Kështu që unë e shikoj pozicionimin e Shqipërisë në raport me Kosovën, pozicionimin e një vendi që përkujdeset për një shtet tjetër që flet të njëjtën gjuhë si ai që është Shqipja, që është një baza më e pathyshme që ekziston midis shqiptarëve të këtij krahu dhe shqiptarëve të atij krahu. Ngërçet e tjera qofshin ato të momentit apo edhe për konsum të brendshëm janë aksidente apo ishin lehtësisht të tejkalueshme? Unë gjykoj që janë lehtësisht të tejkalueshme. Nuk do të shbëjnë asnjë gjë që historia ka bërë në shekuj. Thjesht e vetëm Shqipëria mbetet me Kosovën, për Kosovën, gjatë gjithë ekzistencës saj dhe kështu do vazhdoj të jetë. Pra, mesa e shoh nga dimensioni juaj nuk është çështje emrash, nuk është as Ramaz dhe as Kurti, është Shqipëria dhe Kosova. Është Shqipëria dhe Kosova, kështu ka qenë dhe kështu do të jetë. Në anën tjetër do munduhet të orvatem sot edhe mes shinjve të tjerë. Edhe Serbia ishte u përfaqësua me kryeministren Brnabić, edhe pse besoi pa detajin që ishte një tjetër lajm dite. Ajo vendosi të braktiste foton familjare të samitit bashkë me Dačić. Paraprakisht u tha se ky samit nuk do të fokusojë në fakt tek marrëdhënia dypalshe me Serbisë dhe Kosovës, duke i dhënë vëmendje më shumë Ballkanit e integrimit, por takimet e kancelarit gjerman me Kurtin dhe Brnabić nuk u munguan, ato u zhvilluan pak orë më parë dhe gjithsesi treguan për rëndësinë që Bashkimi Evropian e sidomos Gjermania si një katalizator i rëndësishëm në këtë drejtim vazhdon të japi konfliktit të momentit mes tyre dy palëve. Ju përmendët Gjermaninë, unë mund të përmend mënyrën se si Gjermania dhe Franca ranë dakord mbas luftrat historike që kishin bërë me njëri tjetrin për territore dhe jo vetëm, për interesa e kështu me radhë. Sigurisht që historia na ka treguar që mund të mbrihet në bashkjetes dhe fqinjësi të mirë edhe kur kjo duket e pamundur. Ne nuk i zgjedhim fqinjët tanë. Fqinjët tanë janë atje, kanë qënë dhe do vazhdojnë të jenë. Ne zgjedhim të veprojmë në mënyrë të drejtë, jemi në anën e drejtë historisë, të jemi të ekuilibruar, edhe të mos me veprimet tona të mos qojmë në reakcione zinxhirë të cilat pastaj nuk do mund t'i menaxhojmë. Këtë na mëson Europa, këtë dhe ne ja njohim vetë si merit, sepse Shqipëria ka ditur të mbajë një ekuilibër të jashtëzakonshëm dhe më parë, pavarësisht se më parë ndofta ekuilibri ka qenë më pasiv dhe sot është më aktiv, por gjithsesi ka qenë një ekuilibër i politikës jashtme që Shqipëria ka ditur ta realizojë edhe në kostot e saj shpeshherë, por gjithsesi në arenën ndërkombëtare. Ky ka qenë një qëndrim absolutisht i ekuilibruar dhe do të vazhdoj të jetë i tillë. Do vazhdoj të jetë në ndihmes të procesit të dialogut dhe do vazhdoj të jetë në mbështetje të vëllezërve tanë kosovar pas më të voglin ndryshim, por duke denoncuar me forcë çdo akt dhune, çdo akt terrori dhe çdo akt që këtij rajoni nuk e sjell paqe. Dhe kjo është një vendimarrje e kahershme e Shqipërisë, e theksuar akoma më shumë me Ramën kryeministër, por unë gjykoj që ne do të dim të jemi solidar me këdo, lufton për një të ardhme, si të barabartë midis të barabartëve, edhe jo si njerëz që kërkojnë të tregojnë të kenë nevojë për supremaci, kur supremacia nuk do thot asgjë në një Evropë demokratike, me vlera perëndimore, ku gjithsekush bën punën e vetë dhe ditë veproj, si një trup, si një strukturë, si një kom, si një shtet që respekton tjetrin, qoftë ky fqinj apo më larg se kaq. Zoja Kodheli, me që besoni tek roli ekuilibrant i Shqipërisë e veçmes kryeministit Ramën në raport me epizodet, sidomos të etapave të fundit që janë më delikate për Kosovën. Pse besoni se kryeministri zgjodhi që në një ditë rëndësishme si kjo t'i kushtonte një minutazh të caktuar Izraelit, madje ndërreshtet përmendte dhe Ukrainën, por jo Banskën e Kosovës, për shkak prezencës së Brnabić ishte çështje sërish ekuilibrash, pse nuk e bëri këtë sakrificë, por duket se topi Njala Olaf Scholz, i cili gjithsesi nuk kaloi pa e përmendur konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë dhe domosdoshmërinë për ta zgjidhur gjithmonë me dialog. Pse Ramana shkaloja? Besoni se është një ignorim po e quaj i planifikuar sot apo e harroi Kosovën? Shiko, komentet tuaja janë interesante, po unë nuk besoj që fokusi i sotëm duhet të ishte tjetër kund përveç se
në një proces shumë të rëndësishëm siç është procesi i integrimit. Padyshim që ky moment vjen në një moment vështirë për Europën dhe botën mbar. Ne jemi të rrethuar në kufit tan lindor dhe në kufit tan juk lindor nga dy konflikte të një rëndësie të veçantë, madje do të thosha gati-gati në limitet e një lufte të tretë prezumuar botërore, nuk është e tillë fatmirësisht, por gjithsesi ka një agresion tashmë të prej shumë kohësh të Federatës Ruse ndaj Ukrainës, agresion të pa provokuar dhe absolutisht të panevojshëm. Ka ana tjetër, ka një konflikt të bazuar në histori terrori dhe barbarie të pa rrallë herë në linjën e mesme dhe ky është një shqetësim për Bashkimin Evropian, sepse gjithçka që ndodh sot ndodh nën le të themi në dritën e ngjarjeve që vijnë dhe agravohen çdo ditë dhe më tepër, që janë pikërisht këto dy ngjarje të një rëndësie të veçantë. Ndërkohë që asnjëherë nuk duhet harruar që çka ndodhi në veri të Kosovës është një ngjarje që duhet analizuar, që për cilin Bashkimi Evropian duhet ketë një qëndrim mbasi të investigohet. Ne, jo më larkë se para disa ditës, ashtu si ju gjithë jeni ndjeni, nxorëm një rezolut si parlament, ku mbështetëm rezolutën e parlamentit kosovar, por nga ana tjetër, mbështetëm qeverinë e Kosovës dhe nxitëm edhe qeverinë shqiptare, që paralelisht të mund të ndërhyjnë, ndikojnë politikisht, për të shkurkuar në zbardhjen përfundimtare të një ngjarje e cila uroj shumë të mos përsëritet, pasi ishte një ngjarje e rënd terrori e cila ndryshon pasaj rrjedhën e bisedimeve dhe ndryshon humoret e shumë aktorve dhe faktorve, dhe kjo i bën padyshim dëm establishmentit, i bën dëm procesit. Unë shpresoj dhe uroj shumë që të gjitha këto të hidhen mbas shpine në një mënyrë ose në një tjetër dhe ne të ecim përpara për të qenë bashkë në një rrugë jo të lehtë, por as pak të pamundur, siç është rruga e integrimit. E në sekondat e fundit pas shinjve të rajonit, po ndaloj te fshinjët tuaj më të afërt, që është opozita PD-ja Rithemelimit, e cila sot e komentoi samitin, e përshëndeti, por gjithsesi tha se përfaqësonte varrosjen përfundimtare të idesë së Ballkanit të hapur. Në fakt, zonja Kodheli, për ju a e humbi rëndësinë kjo nismë, duke se po i mshohet kaq shumë procesi i Berlinit prej kohësh tashmë, edhe nga përfaqësues Bashkimit Evropian, çka duket se flet për një vulë finale të asaj që edhe Rama e quajti në fakt një mbyllje, edhe pse për të dinjitoze e Open Balkan. A është e tillë siç e quan opozita sot? Un kam besuar shumë që çdo proces që do ndihmonte procesin e Berlinit ishte më shumë se sa i mirëpritur. Dhe në qoftë që ne flasim për tregjet përbashkëta, për eliminim kufisht të gjitha llojeve të kufive, të tregjeve, të shërbimeve, të njerëzve, të lëvizjes njerëzve kështu me radhë, kam qenë gjithmonë e mendimit që duhet ishte absolutisht një gjë e mirëpritur. Kështu që në momentin kur një angazhim serioz i Bashkimit Evropian me në krye Federatën Gjermane i jep një ngjyrim tjetër këtij procesi, sigurisht që të gjitha iniciativat e tjera në funksion të këtij procesi të rëndësishëm eklipsohen ose përfshihen brenda këtij procesi. Kështu që e rëndësishme është që njerëzit kanë kuptuar që Ballkani i hapur nuk ishte një proces që pengonte procesin e Berlinit, apo ishte ndërtuar paralelisht dhe i bënte hije procesit e Berlinit, apo i bënte aq më keq karshillëk procesit e Berlinit. Përkundrazi, ishte një mënyrë për të facilituar disa nga çështjet që procesi i Berlinit mbante në vetvete. Kështu që në momentin që procesi i Berlinit vjen rishtas rikthehet në tryezën tonë më fuqishëm se kurrë, është normale që ne të fokusohemi në procesin e Berlinit, po pa harruar që Ballkani i hapur ka qenë një tendencë, një ngjarje e cila thjesht dhe vetëm ka dashur të mundsoj, të facilitoj, të shtyj më përpara. Pra për ju ka kontribuar disi. Patjetër. Në sekondat e fundit sonte prezent është edhe presidenti i Francës Emmanuel Macron, dhe në këtë moment që ne po flasim ai është në Tiranë, çfarë besoni se do të ketë rëndësi për vendin tonë një vizitë e kësaj kategorie? Është hera e parë që një president francez në histori, që një president francez viziton Shqipërinë, kjo është historike.
E dyta, presidenti Macron ka qenë një ndër personalitetet politike botërore më aktiv në procesin e procesin integruese në përgjithësi, por sigurisht edhe në përgatitjen një platforme bashkë me kancelarin Scholz, në përgatitjen një platforme e cila do ta çojë marrëveshjen ose marrëdhënien Kosovë-Serbi do ta ngrenë në një nivel tjetër. Kështu që unë besoj që për të rëndësisë historike që vizita e presidentit Macron ka, rëndësi ka mesazhi që presidenti jep dhe besimi që kjo figurë lartë politike botërore i jep Shqipërisë, i jep shqiptarëve dhe sigurisht i jep proceseve integruese. Kështu që mendoj që është një tjetër ngjarje historike që i ndodh Tiranës dhe Shqipërisë sot, edhe siç ne dim të mirë presim, besoj që do ta bëjmë këtë edhe me presidentin e Republikës Franceze. Zoja Kodheli, unë ju falenderoj që ishit pjesë e debatit sonte. Faleminderit ju për ftesën.